Në lidhje me punimet e filluare për rreth rrotullimin në bulevardin Goce Delchev, ne si grupi këshilltarëve të Bashkimit Demokratik për Integrim, sot në seancën e këshillit kërkuam që të futet në rendite, domethënë informacioni në lidhje me atë se a janë respektuar dispozitat ligjore të cilët janë në fuqi në Republikën e Maqedonisë së Veriut për hapësirën që duhet të lihet e lirë për këmbësorët. Këtu në vendngjarje jemi edhe shihet se është lënë një hapësirë shumë e vogël. Ne e kërkuam si informacion që të na jepet nga sektori kompetent në lidhje me projektin edhe sa parashihet që të lihet hapësirë, edhe është ajo hapësirë konform dispozitave ligjore. Ajo si e tillë nga shumica e këshilltarëve në këshillin e komunës së Kumanovës u refuzua. E shka është më interesante, ajo u kundërshtua edhe nga këshilltarët shqiptar të Alternativës edhe të Aleancës, çka mendoj se është një qëndrim shumë i keq nga ana e tyre, për arsye se pavarësisht dallimeve politike dhe partijake, kur janë në pyetje interesat e qytetarëve, duhet të gjithë të jemi unik. Gjithashtu, këtu në vendngjarje shohim se ka dëmtim edhe të fidaneve të reja, të cilat dihet se për të rritur pemët të cilët ndikojnë në ambientin jetësor, duhet një periudhë pak më e gjatë dhe ato si të tilla janë dëmtuar. E gjithë bota, po edhe Maqedonia e Veriut, është në drejtim të asaj të përmirësimit të ambientit jetësor, kurse ne vazhdimisht në një anë kinse punojmë diçka e në anën tjetër dëmtojmë ambientin jetësor, e cila është shumë e rëndësishme për shëndetin edhe jetesën e qytetarëve, kryesisht në komunën e Kumanovës.